Përshëndetje, Evis, përshëndetje, kryetar. Përshëndetje. Kemi kohë që kemi planifikuar për të ardhur dhe për të vizituar tashmë një nga kantierët që ecën më mirë në të gjithë listën e kantierëve të shumta që kemi të hapur në Republikën e Shqipërisë, ai i lotit 2, Ersek Koç. Si po ecim punës, çfarë trejash ka nga kantieri, kam marrë informacion që 57% të punimeve deri më tash kanë përfunduar, po shikoja edhe gjurmën e hapur edhe gjithë kompleksitetin që duket se kjo rrugë ka. Në momentin që ndodhim në të vend, tu është përfundimi pjesë parë të lotit dytë. Dhe kryesisht është fokusuar pjesa e madhe e veprave të ardhit, siç duket janë bërë box kalvertat, janë bërë terramishi, gabionet dhe ndërkohë po përfundon dhe tre kampadat e para turës, pas janë edhe dy kampadat tjera për të përfunduar. Kompleksiteti i kësaj rruge ka qenë duke qenë se shtrihet në një terren shumë të madh kodrinor, ka pasur gërmime pafund. Në pjesën më të madhe të saj janë bërë kryesisht kalimet me usek. Ups. Dhe në këtë moment volumet e ndaja të materialeve që janë marrë janë përdorur në vendet e tjera për të bërë terrameshin. Si rrugë është një rrugë me gjerësi 11.5 metra, nga cila 9.5 metra janë të asfaltuar, pjesa tjetër është një bankin 1 metër nga ekrani, 1 metër nga ekrani tjetër. Vazhdojmë gjithashtu në këtë kompleksitet që ka kjo rrugë, ka dhe fatin e madh që na krijon një shpejtësi lëvizje shumë herë më të madhe se ç'kishte aksi vjetër dhe për këtë arsye bëhet një shkurtim shumë i madh i rrugës nga Korça për Ersek, ku themi gati e bën rrugën me 1/3 e kohës që duhet sot. Po ta themi këtë me kilometra sakta, është 45 km aksi normal, dhe ndërkohë ne parashikojmë që aksi i ri i përfunduar të jetë 35 km, pra 10 km më pak që është të konsiderueshëm për të mos folur pastaj për gjithë cilësinë e rrugës, pra për kategorinë që rruga do të ketë, për mundësitë e parakalimeve të sigurta dhe gjithë pjesën e sigurisë rrugore që përmbushet në çdo centimetër të kësaj rruge. Ja, siç duket edhe këtu po të shohim kemi tipologji të ndryshme veprave të artit, kemi një tombino e cila është një rrethore, pastaj vazhdojmë tutje kemi një box kalve i cili është katror, pra në një seksion për 300 metra ne kemi tre tipologji të ndryshme të veprave të ardhit, të cilat janë shtrirë në këtë segment rrugor. Kontraktori ka pasur një përqendrim shumë të madh të volumeve dhe të mjeteve që ka bërë këtu. Kemi arritur të realizojmë 57% punimeve që janë kryesisht gjitha pjesa e madhe janë gëmime dhe veprat e artit dhe presi. Tash janë, le të themi që janë pjesa kryesore, volumet kryesore dhe më të rëndësishme, le të themi, të një vepre infrastrukturore. Po i referohesh kontratës rrugës duke ardhur dhe kjo është një kontratë e lidhur në tetor të vitit 2020, e cila tashmë vetëm në muajin e 8, ka arritur në 57% të volumeve. Afati kontratës, dorëzimi i kontratës është tetor 2022, po nga ç'duket do ta dorëzojmë më shpejt apo jo? Besoj që brenda tetorit këtij viti mendojmë që kontraktori mund ta dorëzojë rrugën, pasi duhet parë se si encensuria e shtresave stabilizante të çakut, shtresave mbushëse, gjithashtu edhe shtresa asfaltike, po duke qenë se jemi parë në sezonin e verës, dhe është një periudhë komode për të punuar për shtresat. Automatikisht besoj që do të kapi tetorin maksimumi nëntor i këtij viti, kjo rrugë do të jetë në funksion para sezonit dimëror që është problematik në këtë zonë. Domethënë do ta mbyllim një vit përpara? Patjetër. Dua t'ju falenderoj shumë ju personalisht, pasi mbështetja juaj personale dhe dikasterit tuaj ka sjellë kolonjës një tjetër shpresë, një tjetër mundësi e cila ka filluar që tani të ndihet. Rruga Korçersek e çon në 1/3 e kohës të aksesit të saj dhe qysh tani kemi filluar të ja ndjejmë aromën e mirë të saj pasi kolonjar të larguar tashmë janë filluar po kthehen dhe kanë filluar bujqimet e para. Jam, kanë filluar vreshtat e parë të mbjell në Leskovik, kanë filluar arorët e parë dhe ka filluar një tjetër aromë në qytet, po jo vetëm për rrugën, por dua t'ju falenderoj pafundësisht dhe për ujësjellësat. Ka shumë të punësuar nga zona jon në kantierin e rrugës dhe po shpresojmë vërtet që një vit para kontratës të jetë aksesueshme si rrugë për turizmin, për kolonjarët. Edhe arrëshës jam i bindur edhe si mirëmbajtje dimërore dhe kushtoj shumë më pak nga aksi i vjetër, pasi këtë vit gjë që duhet ta falenderoj arrëshën, në vështirësi të madhë dhe kushte gati të pamundësisë se kemi mbajtur segmentin jo vetëm hapur, por lehtësisht kalueshëm edhe pas zinxhira në pjesën më të madhe të kohës së tyre. Përshëndetje, puna mbar. Si jeni? Ne jemi duke ndërtuar muret gabionet, si të shërbejmë për kultura perimetrin e tropit rrugës dhe pasaj të vazhdojmë me tera mesh i cili shkon me mbushin gjithë materiali që kemi gërmuar ndaj një pjesë të materiali përdoret për të krijuar këtë tip dike që kemi këtë që është trupi rrugës. Shumë e qartë. Atëherë kjo padyshim gjithë zona e Ersekës, po do thoja
Zona nga Korça deri në Ersek është një zonë shumë e rëndësishme për zhvillimin e agrikulturës dhe gjithë pjesës turizmit, duke qenë se dhe vetë natyra e ofron këtë pjesë, edhe tradita e banorëve të të dyja qyteteve padyshim e kanë këtë pjesën e zaireve, pjesën e kuzhinës të mirë, kështu që të gjithë shqiptarët janë mësuar që në këtë zonë ti mund të gjesh me të vërtet kuzhinë të spikatur, mund të gjesh ferma të ndërtuara mirë, njerëz që kujdesen pra edhe për drurët frutore, edhe për ata harorë dhe gjithçka, njerëz që vinë këtu për të bërë edhe pazar apo jo, pra për të bler perime, për të bler fruta, kështu që kjo është një zonë që e ka merituar vëmendjen, sigurisht ka qenë vëmendje të kryeministrit, vëmendje e veçantë do thoja e kryeministrit Rama dhe e gjithë qeverisë. Kemi pasur të gjitha ministrit kanë qenë të involvuara për të shtyr këtë projekt përpara, duke qenë se siç e dim për shkak të Covidit, për shkak të tërmetit, kemi pasur një dyvjeçar të vështirë për sa i përket buxheteve të shtetit. Megjithatë, Erion të ke luajtur një rol të rëndësishëm te kjo pjesa me këmbgulljen tënde, por si çdo kryebashkiaku faktikisht i takon, e ke bërë mirë këtë pjesë. Unë duhet dhe... të të falenderoj shumë, zona juaj zgjedhore duhet të ndihet pak xheloze për vëmendjen që keni dhënë kolonjës. Por si me pica që jemi, zona ime zgjedhore do ta di se ke një vend të veçantë në Kolonjë, pasi ujësjellsat që do të jemi bashkia besoi e parë në Republikë që re fundit të këtij viti do të kemi në të gjithë territorin tonë 24 orë tashmë edhe në zonat rurale. Vërtet, vërtet. Rruga Korçë-Ersek, e cila e bën praktikisht unë më pëlqen. Unë ambar. Si jeni? Më pëlqen të flas me minuta, do të jetë rreth 17 deri në 20 minuta nga Korça në Ersek, pra praktikisht e bën një lagje të Korçës ku askurse më on do të impaktin e saj sot në turizëm edhe promotor të saj, çka do ta bëjë një derivat të Korçës. Ersek Leskovik, e cila fillon shumë shpejt nga Berzhi që do ta lidhë Ersekën me Leskovikun dhe Leskovik përmet është lidhur dhe un jam shumë i lumtur që po ndërtohet një aks i ri që mbyll unazën e juglindjes për të lidhur qendërqarkun Korçë me qendërqarkun Gjirokastër, se do t'i sjell një ekonomi të rëndësishme, të qëndësishme gjithë zonës, po dhe një, ju po e shikoni dhe vetë, jo vetëm përfitojmë një aks më të lehtësisht, po edhe panoramik, do t'i një aks i jashtë zakonit. Patjetër, natyrë është shkëlqyer të gjitha këto rrugë cilat ne po ndërtojmë këtu, do t'lidhen me akset kryesore kombëtare, të cilat ne planifikojmë të ndërtojmë, apo një pjesë e tyre ka nisur nga puna, siç është aksi që ne do rifillojmë në ritme shumë të shpejta pasi për lotin e tretë na është miratuar vazhdimi i kredisë nga Fondi Saudit, pra dhe i referojmë aksit të Qukës Qafploqës, gjithashtu për aksin e parë dhe lotin e parë edhe të dytë jemi në tratative me Bankën Islamike dhe besoj që do të kemi sukses për ta realizuar dhe sigurisht në planet tona në të ardhmen, pra të quajmë afat mesme, parashikohet ndërtimi i bypassit Elbasanit, i cili do shkurtoj kohën nga Tirana deri në Korçë apo në Ersek ndjeshëm. Të gjitha këto bashkë do të bëjnë që qoftë turizmi, qoftë bujqësia, por si rezultat final, rritja ekonomike do të jetë e rëndësishme, si thamë, edhe vetë mënyra se si banorët kanë investuar në zonë, ti sa po e the që po kthehen për shkak të këtyre investimeve infrastrukturore, po kthehen kolonjarët në qytetin e tyre të lindjes për të investuar, për të kontribuar. Dhe ky është dhe synimi nga, pra i gjithçka që ne bëjmë politika qeverisë. Nga eksportuesit më të mëdhenj të sektorit të bimëve medicinale dhe aromatike, që është verior dhe magazinimin e tij kryesor ka në veri, me të u informuar mbi aksesin e rrugës së re, po mendon mbijetën e një fabrike distilimi dhe grumbullimi të bimëve aromatike dhe medicinale në Kolonjë për eksport në Kanada. Po pse në Kolonjë? Po, ju a dalë fjala që jeni më punëtor? Jo, është Mali Gramozit, i cili ka në numrin nga më të mëdhat. Kolonja dhe Peshkopia janë si zona ku bimërt aromatike dhe medicinale për shkak të lartësive dhe specifikave të malit të tyre i ka të shumë llojshme dhe të një cilësie të mirë, thon ata. Kështu që mirë po ngritja e një fabrike të tillë me rrugën e vjetër as mendohej ndonjëherë nga një biznesmen pasi shkonte kosto me goxha më lart. Shumë më lart për shkak të transportit dhe për shkak mungesës infrastrukturës. Kështu që kjo infrastrukturë e re është shpëtim, është vërtet është shpëtim. Është, unë i kam vënë emër artistik, do që nëse jam artist, është porta më e bukur e Kolonjës si mund të kishte. Më bëhet që. Ja, edhe si port, po ta shoh. Jo, po me të vërtetë është edhe natyra këtu, domethënë rruga është panoramike, është e vërtet. Ecuria është shumë e mirë.
Është një kantier me të vërtet i cili jep shpresa që do të mbyllet para afatit. Kjo është një kontratë e cila përfundon zyrtarisht në tetor të vitit 2022. Sigurisht do të përfundoj para kohë, për shkak se puna këtu ka ecur mirë. Kontraktori është një kontraktor me eksperiencë. Sigurisht e ka lejuar dhe gjeologjia se kemi proceset tjera, kantiere tjera ku gjeologjia nuk lejon që të ecet shpejt edhe me gjithë dëshirën e mirë të kontraktorve apo dhe të arëshës. Kështu që unë shpresoj që në vizitën time të ardhshme këtu të kemi akoma më shumë volumet përfunduar dhe gjithë shka të shkoj si pas këti plani që kemi ndërtuar dhe para afatit. Okej, okay, falem deri, Quna.